Pra, nuk ka të bëj me asnjë lloj qëndrimi tjetër, përveç me faktin që ai hidrocentral nuk mund të pranohet se përmbyt fushat shumë të mira, prodhuese, fshatra të Peshkopis. Ndaj dhe i kërkova dje ati ministrit nga Ulusimanjës, hajde thash sot në fusha liaj dhe të themi atyre që s'do të dërtohet Skavica. Nuk thot, nuk tha jo, nuk tha që i do them. Edhe deputet e Lul Bravës, që unë kam respekt, po prap nuk rjenë kundër Skavicës në parlament, që ofse kini vure, sepse nuk i lena ju. Se ta e kuptojnë, çdo thot të përmbysish Kastriotin, Fushaljen dhe me radhë këto fshatra. Po absolutisht, am thonë. Ndaj dhe thirrja ime është për gjithë dibrant, kudo që janë, të ngrenë zërin fuqishëm. Dhe nuk është as pak e vërtet, se kjo po bëhet se qenë ka investim amerikan. Ajo është investim shqiptar, mor zëtëri, se atë e paguën, gjdo që ndarë ke paguën taks paguësit shqiptar kompanis mrapa. Pra na edhe nuk duhet të ndëgjojmë gjërat e tila, por të arsytojmë se ai projekt e varros një pjesë thelbës qenësore të Dibrës. Edhe këte ne nuk mund të lejojmë, nuk mund të pranojmë. Dorë me nërtu e Skavicën, jam plotësisht dakord. Me tunel, nga Skavica në Bicaj. Derivo ujt, është projekt, kur me erdi kompania italiane që ja kështë dhanë Fatos Nano kështë firmos kontratën. I thash zotëri, unë dy parime këm. E para, ishte kompani shumë e mirë, që është të vërteta. Ishte më e mira ndërtuese hidrocentrale në Itali. Dy gjëra këm, e para fshatra unë nuk shpërngul. Ja, nuk e bëja të unë. Nuk kam normal të as të gjallë, as të vdekur, nuk i lëvizë nga vendi ku janë. Aty janë, e kanë vendet tyre. E dyta, nuk mundem me pranua një prokurim direkt, pa tender, se ty ta ka dhanë direkt.